أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنته من يوم الدين. وبعد، الله فالندروين بريتي فالي دنتيم كركوين كركوين بروجة في تيغا وشبيرت التونة شاء الله سبحانه وتعالى أوزان بلن تدريت فخشاهم درسات تسلنا لن تهوم برنو فخش أوزان بلن تدريت i dërgojmë salavat Muhammed Ali Salatu Vesselam, familjes i të pasur, shokëve të ndershëm, gjithë atyre që të ecin dhe e ndjekin rrugën e tij me përpjekshmëri, mbi anë rrallë të fjalë, përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lutë Allahun me emrat e tij bukur dhe të tij të përsosura, që këto minuta që do të kalojmë së bashku, Allahu të bëjë bereqetshme, të vëdashme dhe kurdari para tij, na pëshojmë peshorën e veprave të mira. Të nderuar vëllezër, inshallah ta'ala, ashtu që shë kemë paralajmëru në për rrjetët sociale, edhe në grupin e gjamis, në thonë tema është për hipokrizim, hipokrizia, nifaku. Nifaku është një prej musibeteve apo prej smundjeve që i shkatron veprat. Dhe të rëndësia kësaj tema është rëndësi shumë e marë. Para të dhe autori i librit, në librin të vëndon që kemë njësë me spiku që qëtë veqëritet të vëhejdit, meni e në bas të e me sparë që është i klasë, si në qërdit, i meni e ka marë një fakë. Hipokrizia, që shtash është pej veprave të rëzikshme, që robi, zëtë në rrit me bo më rënë të veprat e ti, asgjësohën, një prishët veprat, shkatrohën. Pasojat edhe rrezikshmëria e kësaj çështje tash kemë me kuptuar bismillahi teala bashkërisht sa e rrezikshme është kjo çështje. Para autori i librit duke hap këtë temë thot inna min at-taqwa fat prej dobishmëris prej takvallokit an yahfaz al-muslim a'malahu as-saliha fat që muslimani t'i ruan veprat e tij të mira, me i ruajt veprat e të mira prej dobishmëris prej takvallokit është që muslimani i run veprat e ti të mira. I run veprat e ti të mira bishkafit prej hipokrizis e cila i shkatran ato. Dhe jetë dhe është tët i kujdeshëm që veprat e ti të jonë të qilë tërta, të pasë tërta dhe tëtë vesh për Allah subhanahu wa ta'ala dhe mështë ketë në to hipokrizi, se nëse ka hipokrizi në to, ato dhe tëtë asgjësohën dhe shkatrohen. E ato gjëra që e shkatrojnë dhe të i shkatrojnë veprat e mira është nifaku. Po nifaku, ta është dikush të mirë. Qka është hipokrizia? Thot, onë nifaku, hipokrizia, thot autori i librit, hua mukhalafe të dhahiri lil batin. Është të hipokrizia, e jashtë një mëron kundërshtim me të brendshme. Dhe të thotë mësë me pasë, mutabaka, mësë me pasë, gjejshmëria, jashtë ma me të mrejtë. Thotë, wa idharu l'kajri, wa israru shërdi. Thotë, qka është një faku? Thamë, me ranë kundërshtim e jashtë një me të brendshmen, shfaqja, apo si për shfaqjen, nxjerrjen e kajrit në pa, dhe fshehjen e shejrit. Që kjo është një fakë. Që kjo definicioni i nifakut. Definicionin që për jep autori librit është mukhalefe të dhahir me pas në kundrështim të jashtëmen me të mbrenshmen. E islami kërkën qëka? Vjetë me i pas, si të mbrenshmen, si të jashtëmen i pas njëjtë. Ta shtët, unë nifaku në uan, nifaki, hipokrizia është dy loje. Loje i parë. El awalu, en nifakul i tiqadi. Thot, e para, hipokrizia në bindje. Kjo shumë e rëzikshme. Dyjet një të rëzikshme, ama kjo e para që e ka përmen, o e rëzikshme se kjo shka e nëzirë njëri prej, pej fese, bënd qafirë. E qka ko ka thot, nifaku, hipokrizia në bindje, thot, en jadhara, el islam, me shfaq islamin, me i shfaq në nështu shmërin dhe Allah subhanu wa ta'ala, dhe ketët, dhe ja të kidu khilafa dhalik,
e ka bindjet kundër nësaj. Do më thonë, e shfaq islamin, e shfaq bindje ndaj Allahut, ndërsa më brendësi që ka, të kundërten. Që sa i thënë një fakul e etikadi, hipokrizin bindje. Thotë, wa hadha huwa nifaqul akbar. Thotë, kjo është nifaku i madh. Nifaku i madh që e nxirr njerin prej fesë. Dhe e bën që ai i cili e ka këtë bindje të jetë në shkollën më të ulët zjarmit të xhehenemit. E kjo hipokrizi, për këtë lloj hipokrizie, Allahu subhanahu wa taala në Kur'an e ka përbuz këtë lloj hipokrizie dhe i ka bo Allahu subhanahu wa taala tekfir pa besimtar. Këta që kanë kësi loj, hipokrizie. Dhe i ka përshkru, thotë Allah, me përshkrimin matë keshë. Qysh, duke i qytë, ndonë i herë, ata jonë, pa besimtar, kufar. Ndonë i herë, të ju thonë, ata s'kan iman, nuk kan iman, nuk kan besim. Ndonë i herë, të ju përshkru këta se këta talen me kanë, talen me fenë. Aleikum salam, rahmat. Talen, thotë, me fenë dhe me ndjekësit e fesë. Edhe një herë, në gjeni, vesh, edhe një herë, këtu më këthy. Së shkjo shumë më rëndësi me kuptu se shumë, kjo shumë e madhe që e ka përmend autori. Autori libër dhe Kurani, kur është zbrit, i ka përbuz këtë kategorit njëzë që jënë munafikat, që kanë etikad, një fakil etikadi, do të kanë munafik lak, hipokrizi, në bindje. Thot, heri ka qujtë si pa besimtar, Kurani, heri ka qujtë këta si njërës pa iman, pa besim, heri ka qujtë këta i ka përshku se këta ju në talës me fe, talën me fenë dhe me pasuste e fest, pastaj heri ka përshku se këta anojnë, ka kush, ka anojnë edhe janë pjesëmarës me armisë të fest. Janë pjesëmarës me armisë të fest. A mësë kështë ditë rastësisht dikush për juve, në më përmenë një shembull sot fundit. Që shion pjesëmarës, a këtë dhe kështë do një ajet, nështë që e kam suha, që të rëgën se munafikat, bohën bashkë me armisht e fesë, edhe jonë pjesëmarës për me luftu fesë. Ta shumë sotu me folë, se unë i bindu që shumit sa për juve e dhenë ajetin, po, se i kam që të një gjeja pa parëve zbët libra, me ndohëm një jafet, po së të kujmë jafë, që e ndzirim një ka një pipotë. Surën Bekare, që thëtë Allah subhanahu wa ta'ala? Wa idha le kulli ladhina amanu? Kalu amanna. Kër takuam në besimtar, që ka thunë? Na? Kena besu. Wa idha khalau ila shayatinihim, e përshkujnë të shejtanat e të në? Që ka thunë? Ne, në kumë shtu pajkarë me ta. Tani, lot ajetët të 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 regojnë, në autonë që këta, munafikat, të më thonë, i jonë edhe buhën bashkë me armisht të Allahu subhanahu wa ta'ala për me luftu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Për atë arsui, ta shqa këke loj i parë, një faku hipokrizia në bindje. Loj i parë. Loj i dytë, thot një faku ameli, hipokrizia, aleikum salam. Hipokrizia në vepër. Hipokrizia në vepër, që kanë në kuptonë me hipokrizi munafik lëk në vepër? E kjo për fatë kesha, o tonë të mundësh me gjithë edhe për muslimave plëtë që janë në rangë këtonë, ndoshta disa e din, disa edhe se din. Qka është hipokrizia në vepër? Thot, është riaja o sifatsia. Qka ka sifatsia? Thot, hua enja amelel maru e taate, dhe ju zejinu ha min ezdil makhlukin. Thot, sifatsia është me bo robi një vepër, një adhurim, edhe e zbukuran ata për hidhë krijesave. Qysh kena thonë herën e kalume, problemi sinceritetit, tu falë vetëm, kul hu Allahu ahad. Kërset dera, kul hu Allahu ahad, bo qka amme e të sajlim. Tu të rëgën se këtu ka rija. Thëtë va, katë fesërahu e nëbiju s.a.v. Pejgamberi s.a.v. si që ka përsh, e ka shpjegu, e ka qartësu, qështjen e kësaj punët, qështjen e rjasë. Në hadithin e Abdullah ibn Mes'udit, radiallahu anhu, thot, pejgamberi e sëmë ka thonë, ala ukhbirukum bima hua akhwafu alejkum, indi minel mesih dëgjel, ka thonë pejgamberi sëllëm, a dënë ju të rëgune për diçka që anë frigon për ju, ma shumë se dëgjali, i ka thonë sahabët, poja Rasulallah,
طب الشرك الخفي، شرك يفشحت شنو كوكا شرك يفشحت شتاش بيغامي نير بحط الشرك الخفي كدف تاش بي يب ديفينيسيون ان الشرك يفشحت شاكو كا شرك يفشحت هو يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته فط كيو شرك يفشحت نغريت فط نيريو ما بو نماز از بكران نمازن اتي pse? Sështu e po dikush. E zbë kuran. E Allah subhanahu wa ta'ala, që ka kërku për neve? Kërku që i për një po për Allah. Va ma umiru, illa li abudullahi më khlesin e leudin, nuk në urru me dheqë, veç të adhurin Allah me sinceritet. Usimani, namazin, agjerimin, haqin, këtë punë të mira i bënë kanë me kënatë zotin, jo mi kënatë njerë, se njerës nuk ka kur farë dobije, njerës, këta shkret që bojnë punë për njerës, këta mashtruan. Ama i bën fajde ati vepra, do të thotë, veprën që e ka bo. Nëse njerës e lavdojnë apo e shojnë, a i bën fajde të Allah subhanahu wa ta'ala? Jo, të Allah bën dobi, veç ajo vepër që është bo për Allahun të bareke wa ta'ala. Për atë thotë, të mukhalafet u dhahir, thotë, ajo kundërshtimi i jashtim i njerëut me brëndësin e ti, atër shka është? Oshtë rjo, që shka është definicioni. E jashtë mja njëriut, me qenë në të kundërten e mbërëndësisti. Në të kundërten e mbërëndësisti. Thotë, wa hake me hedhe në, ennehu min a'dhëm il dhunub. Thotë, gjukimi, wa hoki me hedhe në, thotë, është gjuku për këtë qështje, për këtë lojtë të hipokrizis, që është rjoja që fatë, që është gjukimi gjuna, o vahë lojtë. Nuk delë, thotë njëriut për i fesë, lakinnehu qad yuaddi bil mar'i ila al wuqu'i fi al nifaq al akbar forse mund të thot me çu njeriu me ra çka nifaqun e madh kjo nuk është çti zapitet por mund të çute i madh zot na rrit tani me dal prej fes thot wa inna min al nifaq al akbar an yuaddi çu ta shfan çot pe hipokrizist madhe është njeriu thot ibadetet me i bën për pushmëri me epshet e tij edhe kuraj dhe thot është i lirë me i bota, ku t'ja mërmen një ati. Pas taj thot, që shka thot? Prej takshanisë më në mëndë në kazu, që ka një faki madhë. Thot, pej një faki të madhë, thot, njeriu me pas bindje se nuk është, nuk ka dhe thot i detyru me ndjek edhe një nështru kuj, pejgamberi sa sëllë. Një nështru hadithet dhe pejgamberi sa sëllë. Si ku në zemonin tonë, po ndim dhe sa, na të i vëpunu është për Kur'an. Hadith, jash, nuk punoj me hadith, ta Kur'anisën që përdo. Kjo dhe më thonë, në udhë bilak, e që të njerën për fesë që. Ndjekja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, punimi me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çfarë fajde pas ka pas Allahu pranë me çu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, "Tarek tu fikum kamlon te ky dy gjëra, Kur'anin dhe sunetin." Sundër, hajde të ashtë, thotë, oh, Allah, na e kena gjë, që e kipot, dolin disa ignorant, asisi, edhe dela hëtan, argumenta, thotë, na e kena gjë, zdo gjë, është e qërcu në kërën, hajde dhe kalzënë të isa rëqate me falë drejken, që shme falë në drejken katë rëqate, ko e more vesht nisi drejken i ka katë rëqate, ko e more vesht nisi i këndia i ka, do më thonë, katë rëqate, ko e more vesht nisa po i ka dy rëqate, ku i kuptove ti këto, pre nga i nëzire, ko e more vesht avdesin, do më thonë që i avdes, duhet me i la durë tri herë me shti ju i ngoj, tri herë me shti ju i në hunë, tri herë, ku e morë, ku e morë këta? Ga, pre nga. A përshë që pa tjetë duhet hadinë të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Pastaj, për i nifakut të përmend autori librit, nifakut madhë është, thot me e përshmu finë, me ndihmu armisht e fes për bal fes, mu gëzu kur muslimant pësojnë, edhe mu kënaq kur jo besimtarë triumfojnë, pastaj me qujtë të mirë ligjet tjera për pas ligjeve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kretë këto, thot, nëse gjindën të këni përsan, kënë njëri ka dalë prej fes, thot qëre, ka dalë për i fesë, va in salla, edhe nëse falët, va samë, edhe nëse agjeran, va zaame e në humësit, edhe nëse këtë për në që humësit. Pasë e thëtë,
أما النفاق الأصغر سايبر كات هيبوكريزيز فوغل فيك سايفا تجاه ضدور ديبري قل فقل من يسلم منه باكوش بشتون بي هيبوكريزيز فوغل زوت نارو بيك سايفا. فمنه ما ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم اوش ترانسمتوت في غامبري صلى الله عليه وسلم أربع من كنا فيه كان منافقا خالصا فطيق عمي صلى الله عليه وسلم كشي كوكتو كتر جرى أي أشتي منافق بوستر يبقيت بوستر سلا كوكنتو وبصيثة ومن كانت فيه خصلة منه كانت فيه خصلة من النفاق نسعى نسعى كون دوني تسلسيبي كنا تسلسيبي أي كوت تسلسيتا منافق دوما هون دوما دالو كشي كوكتو كتر فطيق عمي صلى الله عليه وسلم أي منافق بوستر ndërsa kush kanë do një cilësi për këtyne cilësive, a i ka cilësi të munafikut. E para, idha haddethe, këdheb. Kur të folë, rajnë. Jo, ndo njërë, zahë i pa dhe gjenazën të rajnë. Nuk ka bua detë me rajnë. Gjdo të dytën fjallë, rajnë. Që të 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 popullë të nërë, kjo dhe gjenazën të rajnë. E dytë, a thot, wa idha waade akhlef, kur premton, nuk realizanë. Olla, onë të komë të dimuth, lejto, ishtë më standin të hinë këto, bënë këto, e premëtëm. Oho, ishtë në vesh të deshë, këtë si munafikit. Wa i dhe khasa me fegjar, kur të polimizon me dikon, shtyjet me dikon, shpërthem. Pas të i thëtë, wa i dhe ahede, gader, kur premëton, trahton. Kur premëton, trahton. Për atë tëtë, فَهُنَا عَرْبَ وَخِصَالٍ تَشْتُ پِي پرمند تَتْ يُنْ كَتَرْ سِلْسِي فَهُ يَمَرْبْ مَنْ سْبِكُو سَلْسِنْ پِي كَتُنَا كَتَرْ سِلْسِي وَشَوْ پرمند حَلِي فَتْ اَفَارَ شَكَا سِلْسِي اَفَارَ مُنَفِيكَ وَشَكَا كَا گَنِيَشْتَ فَتْ اَشْتْ سِلْسِي پِي سِلْسِي وَكْشِيَا لَا تَلِيقُ بِمُؤْمِنٍ لَا تَلِيقُ بِالْمُؤْمِنِ لَا تَلِيقُ بِالْمُؤْمِنِ نُكْ يَكَاهِيَ ثَتْ نَيْ مُكُمْ كَتْسِي për cilësive të këbesimdari. Pse? Se kjo cilësi, thot, e qënë, atë që e ka këtë cilësi, e qënë në shturje. E qënë shturje. Thot, e shturje ato e qënë, thot, në zjarë. Allahu në arrujt për zjarë në gjehnemi. Para, thot, ka orë në hadithin e bil Abdullah ibn Mes'udit, radi Allah anhu, se pejgamberi, sa sëmë ka thonë, inë sidqa jehdi ilë lbir, wa inë lbirra jehdi ilë lëgjenne, wa la jazalu rëgjulu, jasduku hëtta juk të vërin dhe Allah i siddika. Thot, me të vërtet sinceriteti, shpije thot në mirësi. Ndërsa mirësia të qënë në gjennet. Njeri u ashtë dënë thot të flasë të vërtetën, deri sa të të bërë, dhe të bëhet njeri sinqer. Do më thonë këtu një sikret në hadith, sa me ndalë, veç me bo një shkëputje të vogël, do më thonë njeri u që po vazhdoj ka me thonë të vërtetën gjdo herë, në qëfar do gjende që është rezultati ti në fund që ka botë prej të sinqerve. Dhe të njëreu me të regu të vërtetën, ko ka ti pari kuj një njerëzve të sinqerve. Pas të e thotë, ndërkash me të vërtet gënjeshtra shpije që ka në shturje. Shturje të qënë thotë në zjarë, njëreu vazhdo në gënjej. Dhe sa të shkruhet të Allahu gënjeshtarë, shkruhet të Allahu këllam. Zotin arrujt. Për atë thotë, fa alel muslim e njel tezim e sidqa, për muslimani, duhet muslimani që të vazhdoj në sinceritet, të kapet pas sinceritetit. Për atët Allahu, ja e juhel ledhina amanu të kullaha, wa kunu ma sadiqin. Që kjo ajet dashur të një surën të ube, ajeti 118 edhe 17, është ajeti i Qab ibn Malik, edhe Hilal ibn Rabia, Rabia ibn Umeja. Tre Kabe, Hilali, edhe Rabia. Shka tre kjo në konë, që Allahu jo ka zgot të ubën e tënë, ta është bëse që keni ndëgju të rekinin 50 dit. 50 dit, pegambe së nësën të esë, i ka thonë sahabëve, ko kush më s'ju folë këtëne. Hiqish, i ka urrurë, që ka u shku dhe ma, ma ndaj ka thonë grave, me dalë mu largu për të në deri sa nuk zbritin ajetet, me ka thonë që ajon ka musliman, ajon munafika. Ama Allah, kër i ka zbrit ajetet, në fund ajetin që e ka zbrit 119 që e lexuam na, Allah thotë, ja ju ledhina, amanu, kunu ma as-sadiqin, o ju që kini besu,
باهوني ما تسنشرتت باهوني ما تسنشرتت براتت فالصدق ينجي صاحبه يوم القيامة سد سنجريتيتي اشبتن اشبتن برنارين ساي تصد نهريون تسنشرت اشبتن ديتن كياميتت الله اشكافة القرآن هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم هذا كي آيات رجل انترنز على الله Ajeti 118 që njerës për këtë 100 ditë, Allah të ke 118, 117, po këtu vazhdojnë ajeti 117, 16, 15, prej faqës, realisht, faqëja e fundit surës Maide është biseda kuj, e Isës a.s. me mas parti kërkesa e havarijinve, kër kërkojnë për Isës, me na e thëtë, lutë e Zotë që me na zbrit një sofer për qëllit, tani ma poshtë të biseda mes Allahut edhe Isës a.s. kër Allahu i thër Isës ja Isë ibn Marjam, o Isa i birim i Marjamës, e anë të kulte din nësi, ati i the njerëzve, merem një mu për zëtë dhe në amën time, që i thët Isa, in kultu kultu hu, nëse unë thët e kom thonë këto, të edin këto, din ma mirë ato shka kom unë në vetë vetë në temë, nëse unë që di që aki të. Thët, deri sa unë isha në tokë me ta, nuk i kom urdhur tjetër që vetë se me marë ty për zëtë, dërsa kër e thonë, pasi që ti më kënë ngritë mu, ti e përgjësërë. Allahu këtë të bashkë bisit e gjatë, në fundë Allahu që ka thotë në ajetin, thotë, hadha jomu jenë fa'u sadiqin e sidquhum, thotë, në këtë ditë, në të rëndi, në ditë në kiametit, ju bëndë dobi sinceriteti, dhe më thonë, të sinqerdve. Jenë fa'u sadiqin, ju bëndë dobi të sinqerdve, sinceriteti, Allahu në bëndë të sinqerdve. Qësia e dytë, o khilafu, ikhlafu l'waad, mos quri janë vend e premtimit. Kjo është një pej llojeve të rënës. Edhe kjo hyn ndërlidhet me të parën, se e pa vake, idha haddethe, kadhab. Kur të fletë, gënjen. E dyta, idha waade akhlaf, kur premton nuk realizan. Edhe kjo është rënë. Qështë ashtë, sa njerës di marin qafë sëtë, ka plët që i marin qafë një shka, për ka me ta kryu në punën. Aha, hajti më standinu në, hin ti, hin bërë, se unë të dimaj ty. Pas, oho, ishtin që të popullë ishtin vesht, lesh, zanë vendimo, këtë rathi është atëton. Pse përëm të në i dashur jam? Tani, a di shko kjo? Kjo është edhe një rëzik shme është. Na duhet në gjdo pore tjetës me pas kujdes me këto gjera, me këto katër gjera. Lojdoshtur, kena mu pa i shala në ora 7 të gjemija kër shumë lisë, delë kjo në 7 e pret, 7 e 10, 7 e 20, kërë, bëma halal, jesë për ta për halal hisë. Telefoni është lojdoshtur, më tonë, po lojnë hadithin, po në hadithin, du të më mësua lojdoshtur, më tonë. Jo ndohë, më tonë, o, ta të lenë, ta lenë gjelonëzën në bidhej, ta lenë. O, se ka, bëma halal lojdoshtur, që të bëma halal lojdoshtur? Du të me mësu vetën që gjdo porë e tjetës më rrujt për këtëne cilësive. E treta cilësive, tre që jo përmenë, thot, vulgariteti në polemika. Ha, dhe kjo Allah i poftrame, ku kuan ishta që ta shta shtalë të kësur veta që në të në ndjekë të në TikTok. A që ka bojnë të TikTok? Kërë t'ja njësit më kovë një një vetë Allah. Tja, o ti e kështu, e e kështu. Dhe i sa mbrin, la, ilah, ilallah, i thesha pasha Allah, në natë që të në TikTok, i thesha me domesh të mi. I thesha një unit prej vazive, i thesha, që ka më në hallë të një njëzve, kurot, ti po polimi zëna, po që ka faj nuna veç i peshan me nun, kurot, që ka faj baba veç i peshan, kurot, që që kjo është i dhe khasa me feqer. Kur dhe të thot polimi zën me dikan, a vëtan, po vulgar allan, i shan, allan. Ta baj nune, në kështu, e kështu, e kështu, që që ka me i e muslimon, me shajt me nun, kurot. Ose anis, a vëtan, jo, ti e kështu, o, vlaj dashum. Nëse ti e tu polimizu për një pikë caktume, kalëgjajet vërtetën që ato që ti beson që është e vërtet, ngritë i argumentit. Ashtu edhe ka që më tonë. Ka që më tonë. Pastaj, thëtë, picisive tjera në hadith që jo përmend, i dhe aha dhe gader, kur përëmton, të rathton. Të më thonë, kur të jepet në bezë diqka, kur jepet, dhe të thotë, kur përëmton, dhe thotë, i dhe aha dhe gader, kur të përëmton, diqka, dhe më thonë, Të rathën të. Qysh? Allah subhanu wa ta'ala thët, dhe thët, kur zëtohet për diçka, aje të rathën atë.
Peygam- Allah subhanahu wa ta'ala fën Kur'an, wa ufu bil ahdi, inna l'ahda kana mas'ula. Thëtë Allah, dhe përmboshini, thëtë zotimet e juja. Tradimet që i keni jabë, përmboshini ato. Më të vërtet për zotimet, do të jeni përgjës. I betu një sen, Allah tanë. I betu një kuj se s'ki me të rathu. Mos e të rathu, Allah i dashë, Allah tanë. Thëtë, që shë thëtë autori i librit? Wa l'gadru bil ahdi haramun. Të rathia, dhe thëtë, në betimet, në zotimet, në premtimet, është haram. Qoftë se do të thotë edhe nëse, i ki premtu diku, i e betu, që kimi a kry një pun, qoftë edhe pa besimtar është, nëse edhe pa besimtar, qafir është, zbën me trahtu. A qafir zbën me trahtu. Se ki pa zëmullin tali, do, thamu le të si kastraveca të akiru zëmullin, a vëndalë. Tëllë Allah, vëjë, më ndonë, shkon plaçkita, o tani, a qajnë sa i bon zararë, me mjekër, a ka me mjekër, ka po vjetëshin. Jo, më nuk vjetën me mjekër, pa e ka shumë mjekër, në gjithë kushe qanë, o tani. Del plaçkit, të thotë se, të në qafire, janë në luftë me ta. Janë në luftë me ta, banë me marë në pasurin e të në. Kështë ka thonë marë të pasurin? A i rësulli, qërë pasha Allah, në vesë këta jënë zahila, vallaj, billaj, jënë zahila. Këta se njohin jetën e pejgamberit, sa se nuk e njohin. Pejgamberit, sa se lëm, dashurit e mi, kur ka qenë pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur para se me bo hijret, qa u konë pejgamberi alayhi salatu wassalam të Kuresht? E mi nuk konë, a ja kanë tru pasurin, Kuresht ja kanë njerë, ja kanë lonë. Kur ka vendos me bo hijret, a u konë luft pejgamberi alayhi salatu wassalam me ta? Po, ja kanë vra shok, ja kanë përzon, ja kanë marë pasurin, ja kanë shuqikat krejt. Pse la Alin radiallahu anhu mjau këthi pasurin këtë? Pse se mërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasurin e qafira? Dhe ona, ha, jo di qafira, pe marron e pasurin. Sa ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe kur si on pasus të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam cuba? Nuk mundet me qenë një pasus i rësullit alaihi wasallam cob, plashkic. Nuk mundet me qenë pasus i rësullit alaihi wasallam plashkic. Ska shans, shans nuk pa. Po, rrugashiteti disa njerëzve, do rrugasha që jonë rrugash, njeri rrugasha, vërton, ta shohin në islam, ka njësë me praktiku islam, këtën që të rrugashit e dhëtë me bort. Jo, o zëtë një ota. Allah o thotë, kërë hynë në fejë, hynë i komplet. Hynë i komplet, a ota. Parat arsujt dhëtë me pas kujdes, dashurit e mi. Se që shka thotë, ajë cili trahton, ajë cili trahton në dynjo, amanetin e njerëzve, kur t'i jepet në bezdi shka trahton, që është pjesë haditit. Se ka në pjesën tjetër, do më thonë, o idhe tumi në khan. Do më thonë, hadithin që e përmendëm, kjo është rivajeti, do më thonë, e sahihen. Në dy koleksionet imam, në Bukhariut të muslimit, thotë, khisalë monafik arba, idhe haddet e këdheb, o idhe wad akhle, o idhe khasë me fejër, o idhe ahad e gajka, o idhe tumi në khan, ka orë një transmitim tjetër, ka thonë, pasion cilësit monafikit. E ka shtu të pekat, o i dhe të minë khanë, kur ti besohet një shka, trahtan. E ata që trahtojnë, që shka ka orë hadithin sahihin, që sa i rëzikë shumë të dohë, dhe mi, me i trahtu njerëz. Mos me qenë amanet qi për bol, amanetit të në. Thot pejgamberi s.a.s. Li kulli gadirin, li wa un jo me l'kijame, fe ju kalu, hedhihi, gadratu fulanin. Për gjdo trahto, thot pejgamberi s.a.s. Do të ketë ka një flamor, në ditën e kiametit, edhe do të thuhet kjo trahtia e filanit. La, ilahe, illallah. Ka anë rivajet dashurit e mi. Allah në arrujt për kësaj qësia. Nesër kër dalim njerës të gjallën për Allahum, dhe të janë dhe sasëllëm se cilin do të kjerim një kokën e tini flamor. Edhe do të shkru në të shka, kjo është trahtia e filanit. Para në ndohë kontel, para njerës e marë njerës e kër trahtarë. Zotin arrujt për trahtisë. Zotin arrujt me qenë pjesë e moralit tonë të rathtia. Allah në bëftë sinqerë, në bëftë për atyne që rruhëm e për këtyne cilësive të këshia. Nëse këto katër cilësive të autori i libri, të bohën të një rabë, ajo të munafik të pasit. Thotë fëhedi e mërad, këto jënë thotë së mund jetë e rëzishme. Nëse e gjenë të ndëkosh të këto së mundje, dije saj e ka shkatru fejnë e ti. Thot, wa inna ala al-muslimu l-haqqi alladhi yu'minu billah wa rasulihi. Thot, saj për këtë besimtarit, dë vërtet, që besan Allahun dhe të dërgumin e ti, është që të kapet pas sinceritetit. Se sinceriteti ka me shpetu, ato në ditën e kiametit, dhe tjetë i sinqert në fjale dhe në vepra, dhe tjetë i sinqert në premtimet e ti, dhe tjetë i sinqert
besën e dhanë ti kur ja besën dikujt, dhe të jetë i sinqert edhe kur polemizon me tjetrin, dhe të vazhdon thot me e pastru veten qoftë brendësinë e tij dhe jashtë në ti prej sifatësisë. Se sifatësia është prej sëmundjeve thot që e prish rrethën e robit. Për shembull, çeli shembull me thot e prish. Një rob o hi mu fal. Gjilla, Allah, të e këtu fatja në në shumë. Si të janë një surën e mbinë dherën. Gjejtë e fatja të mu. Si të hinë të dherën e mbinë që hini, dikush janë njësë me ndërreqë. Ata, a hini qa? Si fatësia, e prish vetë. E prish vetë. E shkatron vetë. Para duhet me pasë shumë kujdes dashurit e mi. Se vetë pra prishëm. A shi qëtë ashtë se lefi, sa kanë kalu salon? 31. Shi qëtë ashtë se lefi, dashurit e mi, dhe gjeni, Allah e ladhim, pasha Allah në qëtaj në rëmë e tjo, sa të të bilje. Dhe gjeni të ashtë të burat të mdhaj, qësh ju kanë, kef kanë ju e khafu në në thafë, qësh kanë të të thotë, hipokrizis. Paratët, kad akad el Bukhariju, fi sahihi, fi kitab il iman, babën, të Imam Bukhariu e ka përmen në kapitull, në sahihun e ti në kapitull e imanit, kitabu e imanit, jo e dhe në sahihun e Bukharin ndahet në kapitull. Një pi kapitullve kryesor, e të bukur, e të kajshem, së të kolesonit e Imam Bukhariu të kitabu e imanit. E ka emru një kapitull, aty mbranda këti kapitull, nën kapitull, ku thot friga e besimtarit, mos po i azgjesohen veprat, po e vënë rejaj. Imam Bukhari. Më pakon kjo pun, hajtë se bëm pa ta, Imam Bukhari ja ka qitë kapitullit një nën kapitull. Friga e besimtarit, mos po i azgjesohen veprat e ti, po e vënë rejaj. Edhe më njëre ka përmen një e thërpe e thareve të një alimit të madhë që ka qenë Ibrahimu Tejmi, rahimahullah, që shka thotë, ma aradtu kauli ala ameli illa khashitu an akune mukedhiba, thotë Ibrahimu Tejmi, rahimahullah, sëher që fjallin thotë, e kanë dhënë para veprës, fjallin e kanë dhënë para veprës, për bol veprës, janë friksu se mës jam prej përgjënjështarëve. Kam punu shumë të dashurit e mi, kam fol pak, pastaj që shka thot Ibnu Ebi Mulejke? Ja, kjo vëllohë shumë e më aldhë shko. Që kjo kauli Ibnu Ebi Mulejke, që e ka përmendi më mëllë Bukhari, rahmetullahi, që shka thot? E direktu 30 min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kulluhum je khafu en nifaka ala nefsihi. Thot, e direkt, i kom arit, të rridh dhe të shokt Muhammedit alaihi salam. I kom arit, të rridh dhe të shokt të Muhammedit a.s. që të gjithë ata u frigojshin për hipokrizis, për nifakut. Dhe asë njëri për tërën nuk e kom dëgju duke thonë ennehu ala imani Gjibril. Asë njëri nuk e kom dëgju për tërën duke thonë se jam në shkallën e imanit, në shkallën e imanit të Gjibrilit dhe të Mikailit. Sahabët e bejtëve të zëllëve, o vejrë, ja, dhe që, për Allah, dhe do shërëve. Na shpeshen folim shumë dhe bojmë shumë muhabet e qesim. O vëllaj dashur, e ki qitë do njëherë imanin tënë në peshore dhe Kur'anit të mësimbetit. E ki qitë imanin tënë me këshyri imanit, o taman me Kur'anit dhe sëmnet. Sahabe qështu kanë bërë, shpeshe kanë qitë imanin në Kur'anit dhe sëmnet. Omeri i madhë, radiallahu anhu, që kur ka hecë një rrugë shëjtanis, si ka rasa i rrugë, ka shku të Hudhejfja, që sa u ka tutë një fakut. Kër ka shku pega mësë, ka thirë Hudhejfën, ka jahë Hudhejfën, sa Hudhejfën ka shirë, ka shirë, ka shirë në nëbi, sallallahu alaihi wasallam, ka shirë, a i që i kanë bëjë sekretë në pega mësë, sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, jahë Hudhejfën, ka thonë pega mësë, sallallahu alaihi wasallam, oh Hudhejfën, fulanën, va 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 fulanën, thuhet për të dy herë ka shku. Herën e parë kur e kanë dëgju këto kur i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Kjo munafik, kjo munafik." Herën e dytë aty kur kush e din? Herën e dytë. Kur? Hë. Tri ditë para se më dhe. Tri ditë para se më dhe. Kur e kanë thërë, "Amir radiallahu anhu,
بصير استو غتشي كثير بريف أمبر الله أم خدم أم تفر مان بيغ أمير أمير رضي الله ويوي دوش ويحن رغون أمير بدو يبتين وشتيرو غبو وشتيرو كتسي كارو باندريا برسيوني يا كاتازو فاندي باندريا سرماكي كيت سوبر فوسيت نكون دي كانتو تونير رضي الله اديني راسي كل كار نقول الله اللي رفق كل سنة رب العالمين كل عفوت كل سنة رب العالمين يا توي ما لي هو كل نبوة أما فيس جوبا فوق تيكا بوس ما شوف الترن ذات هارنا جوبا كثر نبوة بيجا كثر نبوة بيجا من الله كثر نبوة بيجا من الله من جوبا شو جوبا سنة فنا شوي من غير تبار ما تنغايت الكتس me prifta e me rabinda e me krejt. Në këmë në fjallë të marë që sërë muslimat, dialetë si kërë sërë muslimat këshime të në fjallë në fjallë. Në në ahlë qawbën, në azzën Allah, në islamat në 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 popër, që Allah në kanë në kërëna në bërë në islam. Kër të kërkojnë kërënari tjetër ka, edhe në në Allah kanë në muslimat. Pse e më përshë në muslimat? Pse të kërkojnë kërën جرى شافت حسن البصري هذا كتاب كافرنا الإمام البخاري من كتاب الإيمان ويذكر عن الحسن قال أنه قال ما خافه أي النفاق إلا المؤمن وما أمنه إلا المنافق فقط حسن البصري نكفر قوهة منافق وقت فرمسة كوش بسم داري إذا نكن دين سيقوري بري منافق وقت بسة كوش منافق والله نضيف المنافق في جامعة العالم فرات دوت نفاس داشو تأمي كويدس نفاس كويدس شو شفرمان دا أميري كثون أسألك بالله هل سماني رسول الله فر الله عم تفرمان بيغمبيري عم تفرمان بيغمبيري عليه الصلاة والسلام شن دي غوشة عاتش كوشت تكيون نفارة Një farë, gjysë bombe atomike. Qëtoj bombe atomike, tamon që kërsasin shumë dhe ndirë, këtë cilma shumë ndirë. Thët kena Hasan al-Basri, dhe gjithë, thët Hasan al-Basri, rahimahullah, ka thonë, Wallahi lau a'lamu anni bari u minë nifak, thë Wallahi, thë kisha me ditune, qëm i pasër të i munafik lëkët, le kena ahabbu i leja, kish me qenë ma e dashu për mu, si kur se ta kem tër token me ari, Më e dashur për mua është më koni pasër për monafikonin se me pas këtë token sa token me pas ari. Edhe pastaj theke, Wallahi lau enne lil munafikine adhnaba, ta Wallahi, ta sikur se munafikat kishin me pas bishta. Dikoj, ta sikur se munafikat kishin me pas bishta, me stataatum e në temë shufit të rukat, së kishit mund me dal me hisë në përbun. Dhe qatë shumë jonë, qatë shumë, Hasan al-Basri po folë për kohën e ti. Po qa me dhonë zemonin tonë? Qa me dhonë zemonin tonë? Dhe gjithë edhe njërë dhëtë. Vallaj dhëtë, si kur se munafikat kishin me pos bishta, ta nuk kishin mujt me hecë ju në përru. Së kishin mujt me hecë. Pi bishtave të nësa, dhe mund kishin njupe ngu. Një pi sahabeve dashur, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka pas emrin Handhale. Që kjo Handhale dashur një mi ka orë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na fa ka O po munafik, ka thonë, Handhale. Ska thonë, ja Rasulullah, Allah e kërani Allah, atin e haku, ku që është farcisi, jo. Handhale, Handhale për vetën. Sahabet s'jon marrë me tjera, Allah. Jo si zemonin tonë, Allah. Do dit e natë, sa bëja këshëm, me i thonë dikuj, munafik, qafir, munafik, kafir, munafik, kafir. E ti qka je, bre? Ti qka je, Allah i do shumë, Allah. Se me i thonë dikuj, munafik, Allah, këtu dy puni onë. Ja është qaj që pi thush ti munafik, ja qaj jeti munafik, s'ka i tretit. Se ka në hadit për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kër i thush diku ja këtan, e akuzon me diçka që ja akuz, i zbritet ati nëse është meritur, nëse s'është meritur, të këthet për. Për atë Handhale tha, o Resulallah, o i dërgum i Zotit, Handhale, o bo munafik. I tha, qysh për thush për Handhale ashtu? Qysh? Tha, Allah, i tha, o ja Resulallah, kër po dalim pe i teje, po shkojmë të gratë tonë, të vlatë tonë, po në habitin kërkesat e grave, e fëmijëve, e krejtë, pe harojmë ato shka pe përmenti. Ka thonë e për që ta, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë,
لو تدامون على أنتم عليه إندي بعسي قرسي كيش نواجدو واجدميش نكون سيكوزي شوش يعني ممو هذا مدال ياشتر يعني نانستاب بكون تشاشتون ياي طب كيش المزبيد ملاي كتن فروب مياب دورا يوبرشان بيت بس كان ولكن يا حنظلة أو حنظلة ساعة وساعة Pak andej, s'ko, handvale, u zhëgohë në vlogë, ta e kanë pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, përshë, i pas kanë mashtru gratë dhe vlatë. E ty e mu? Ama, këta kanë ditë ku me shku mu kariku. Kanë ditë ku me shku mu kariku, jo në këty. Nuk është e betë, Allah, se duhet e vlatë me këshyrë, gru duhet me këshyrë, familjen duhet me këshyrë, ama nuk bëtë gruja jote dhe familja jote me të largur për e elmet, për e dijes, për e mezliseve të dijes. Nuk bëtë, se s'porë dhëmë, që e sa kanë kalu sa le? 40 minuta, s'ka që e u kry dhe se, pak mo, edhe një nësi hatë të vogële, ota, edhe u shkry, shkry dhe se, pak. A mo në besej që tash, si cili për juve, kemi kuptu rëzik shverin e hipokrizis, edhe besej që cili shtash, i bindu në që cili për juve në zemrat e juja e ndimi shtash për një. Edhe me njerë vjen pytja natërshëm, a thu valë mos këna në mërë e cilësi, për shumë e cilësi. Nëse e gjenë vetën në njërën për të cilësive, alejna, qa? Më përbishu, më përbishu. Edhe marë se zëqës për të mërë. Para të dashurit e mi, kështu kanë qenë të parët tanë, Allah im shërofë. Që të jekhafu në ala enfusin në më fa, të autorin, ju në tu, të për vetë vetën, të në më shumë për i munafikave. Ve jekhafu në ala amalihim, min ademi në kabul, ju në tu për vetë pra të të që më dash të vetë të nuk pranohen. Fal në këtë dhivihim, kapëm e qa, i pasojmë këta pura, në këto qështë. Dhe të kemi kujdes e të ruhemi që mos vetë kënaqemi me vepra tonë. Mos vetë kënaqemi edhe të vazhdojmë, të hecim edhe të mundohem, të hecim në hapa sinqerte dhe të jemi të sinqerte. Dhe të ruhemi prej syfaqësisë, syfaqësia dashurit e mi, syfaqësia që ka përshku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na ka të regu, ka thonë, ennehu akhfa min nemleti sauda. Syfaqësia ka thonë, është më e fshehet, fshihet syfaqësia, ma shumë se që fshihet dybreci i zi, ja, dy kërë, nëmle të sauda, dybreci i zi në shkretir, që? Në shkretir në ersirën e madhe, ja. Në ersirë, shkretir, shumë i qa përës këni pashën, ja. Mun ka arra rasti, njëre me hoxhën kërshnet, Allah, rrush këshën me dina, është një farë, i thojnë bejda. Për krej shkëtin, me familje, si me thonë, me dollë në rrgovë që në atë latin, dollë me në zoni në ota. Për shama bide zori, dhe ota, ati shfarë friga, shfarë teri. Qështu që për parë që ka shumë kësha. Që pegame që shfarë shemë dhe thamë, thonë, si facia, rjoja fshehet, ma shumë, se që fshehet vibreci i zi në shkretim nërsiren e natës. Zotin arruj për së fasis. Unë e lusë Allahon, edhe duhet me lutë ne bashkarisht Allahon, që Allahu me na furnizu, me ikhlas. Me thonë, Allahumma rëzukën e ikhlas. O Zotin, na furnizu me ikhlas dhe na mbëroj prej munafik lakit. Edhe për duave që kësha posë qefë, me o bohe dhije sonë të këtë dua, për bimë në sejtë, për i qëmë durë, Uj, Allahum me tahir kalbi në nifat. O Zot, ose Allahum me tahir kulubena në nifat. O Zot, ne pastor zemra tona për hipokrizis. O ajunana në në lëkhijana. Edhe ne pastor syk ton për traftis. O amalna në në lëkhija. Edhe ne pastor në në shumësis. Allahum e hepsin qërë dhe të të qëtë. Allah i ladhim, sin qërë dhe të është në zanë. Këna përmendis në kalumë Sufjan Qan, Sufjan ibn Ujejne. Se për popu në matëronë të të qanë si qërë vetë. Kallë pas të të që njësë zërë vitë. Ka luftu me vetë vetën me të tësa e shërësha në gjyë, vitën gjyë. Allahu në e përmisor të janë tonë, në i mbush zemrat iman, në i pastrof zemrat për i gjithë të smundje. Në i pastrof zemrat tonë për i hipokrizisë. Në i pastrof sykton për praktisë, në i pastrof të vepra tona prej rjasë, në poftë së më qartë. Allahu me zinë e vizinë e të iman, o Zotë në i zëmë kërë imanë. Dhe kërri i lejnë e lë kufra, vëllë fësuka, vëllë isjanë, në do që me urejtë kufrinë,
مروريت جناح وجعلنا من الراشدين. أنا بابي أتوني تشهيت في المتريد مصنع بابي أتوني تشها كويت المروج الاشترام ناروي بي كريم نبا من المهتدين لا من الضالين ولا من المضلين نبا بيتخل زوجة إذا شيء من الزوجة تتير مصنع بابي أتوني تشهون بما ضيهون من تتير. وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وآخر دعوانا إن الحمد لله رب العالمين. أظن شكرا داشو كرمي تاشر ديس نقلون كنا محبة الرحمن داشو بيا داي رحمن نقول فون شكتو التيمة شكابر دور كابر من بشريد التوحيد الكتلي بركي عطول هن تيمة تفاش مسي تسوي في النيدة ديس ياشر خدا صدق ديس ناشر خدا كتول ديس ناشر صنبو مفهوم أش تكتين شو تشاء الله يريد الله يمدروف نسه خواد بخش تشانا في تورنالي نسه يو. Faleminderit për juve edhe për këtë ne që po na përcillim këto Allahu nderoft.